Me ftesë të presidentes së Republikës së Kosovës Atifet Jahjaga, mbërrim për një vizitë zyrtare shtetërore në Kosovë mbreti i mbretërisë Hashemite të Jordanisë, Abdullah ibn al-Husein. Sipas njoftimit të zyrës së shtypit të presidencës, fillimisht mbreti i Jordanisë do të pritet me një ceremoni zyrtare dhe pastaj do të nisë një takim me presidentin e vendit. Pas takimit, presidenti Jahjaga dhe mbreti Abdullah i dytë do të japin deklarata para medias. Ndërkohë që pas takimit në presidencë, mbreti Abdullah i dytë takohet edhe me kryeministrin e Republikës së Kosovës, Isa Mustafa, në ndërtesën e qeverisë.